Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Niko Peleshi ishte për inspektim në qarkun e Lezhës ku po punohet për pastrimin e kanaleve kulluese, si domosdoshmëri për parandalimin e përmbytjeve. Pastrimi i segmentit prej 13 km në vlerën e rreth 50 milion lekëve sipas Peleshit bëhet me shpenzime minimale. Kemi bër ndërhyrje të segmentuara për të pastruar kanalet ujitëse dhe kulluese në vite. Dhe kemi shpenzuar shumë më shumë pastaj për të eliminuar pasojat e përmbytjes. Ndërkohë që me më pak fonde, me më pak lek, në qoftë se investojmë në mënyrë të zgjuar, siç po më thonë inxhinierët dhe specialistët që punojnë prej vitesh në ujitjen dhe kullimin, ne kemi mundësi që duke e marrë skemën nga fillimi deri në fund, ta pastrojmë dhe pastaj të shmangim dhjetra thjedra fish investime për të shmangur për të eliminuar pasojat e përmbytjeve. Peleshi ftoi gjithashtu të gjithë sipërmarrësit të investojnë në sektorin bujqësor. Nëse të rinj duhet bënë një zgjidhje të zgjuar, duhet të shkojnë dhe studiojnë në këto degë, pra në degë të agronomisë ku e kanë punën e garantuar. Nëse sipërmarrësit duan të bëjnë një zgjidhje të zgjuar, duhet të alokojnë investimet e tyre në bujqësi. Aktualisht bujqësia jep 20% të prodhimit të brendshëm bruto dhe ka rezerva të pamasa për turitur.